Rruga nga lagja Dungu deri në hyrje të qytetit të Burrelit tashmë është ndriçuar bashkiematit, ka vijuar kështu punën për ndriçimin e rrugëve të qytetit të Burrelit. Pas vendosjes së ndriçimit në rrugën e Varrezave, puna është vendosur edhe në këtë akt. Ndriçimi në këtë rrugë pritet t'u vijë në ndihmë banorëve të lagjes Dungu, për të cilët lëvizja gjatë natës ishte kthyer në një problem madhor. Sistemi i ndriçimit në këtë rrugë është tashmë në funksion të banorëve, por edhe të gjithë atyre që hyjnë në qytetin e Burrelit nga kjo rrugë. Bashkiemati do të vijojë rritjen në sipërfaqes së ndriçuar në qytetin e Burrelit, ku puna vijon në disa rrugë të tjera të pandriçuara, apo ku sistemi ndriçimit ka qenë pjesërisht funksional.